Montferrand ke apartamente, vlla, më në Hamburg, kush doj të jetë, ikën atje, bo takim, bo kërkesë. E di, e di, se ka burgje sa duhet. S'ke, këtu është keq e la, për këto është që keq këtu, s't'japin falje. Faljet nuk t'japin shumë këto të gjitha, për shembull. E kanë të keqat e administratën. Administrata burgut Villefranchit është një nga administratat më të këqija të gjithë burgjeve, se është burg gjys privat, gjys shtetëror. Që do të thotë, ai privati është Marie Le Peni, ajo që kandidon për presidente, që se ka fitu asnjëherë, ajo gruaja. Ajo ka 50% burgut, është e keq ajo, si do emigrantët, nuk i do kështu, do të ruj racën e vet. Edhe është edhe burgu i keq e la, nuk t'japin falje, nuk të bëjnë asnjë gjë fare, nuk ja s'ke takime, kështu gjënash. Po, ë? Po, për zotin, ba. Po ti me dash, me dash njerëzit me taku, a ti takoj? Ore, takojnë 45 minuta, kështu takim normal. Ke pas takim ti? Unë kam bë la takim, unë kam pas takime, la, kam pas takime, unë la i vite gjys, po unë ndava nga i robi që priti se në qaj. Pata takime unë la, kishe i vite ca takime, e prisha atë lidhjen që pata, tani po pres me mu hap takimet. Janë hap takimet, tani janë procedurë për t'i hap, se duhet kërkosh ti mandat dhe po e la, duhet t'i bësh kërkesat në gjykat për me bë takime. Nuk të lejon Po. ty kush do i të vi takoj. Se unë jam i padënuar vlla, dhe çdo njeri që do me më taku mu, Ço emrin. Ua duhet presi 3-4 muaj herë sa të lidhet me gjykatën, gjykata ti çoj ato kërkesat që çaj duhet, ti duhet plotësosh kërkesat, do pritet aprovimi, pastaj do bësh kërkesat ke burgu. Ka punë burr shumë. E di sa të bëhet për herë, i herë të parë, pastaj mbrapa shumë vjen. Sa të bëhet për herë të parë, po unë kam pas edhe këtë që kisha rob tjetër, e anullova, do të bëj rob tjetër tani me kërkesa me gjëna ti kam bërë. Edhe kam ja po vuj çik me këto takimet, s'kam takime tani. Po ushqime nga jashtë, i lejojnë me u fut tjerëve? Jo, la s'lejojnë ushqime nga jashtë, vetëm këtu ke kantina që i blen këtu. S'ka shans. S'ka shans. E la Po hajnë kantinë, çunat qa ka, kebab e qa la. Hajnë çunat, ikin takim çunat, hajnë kebab e la, aty ke takimi, ja fusin ato për shembull nga jashtë në kebab maksimumi, se se nxjerr dot ta sjellësh në dhomë, se të kontrollojnë kur del nga takimi. Po, ë? Po. I vin familjarët fusin për shembull në kebab ke xhupi, ke xhepi xhupi, se nuk të kontrollojnë familjarët, si kontrollojnë, kështu i fusin vetëm ke ajo sinjali. Kebabi s'bo pip pip se s'është hekër. Qa janë këto alkool për shembull, me i gjë kështu i ikin në takim aty. Hajnë pinë aty. Po po të kapën, të penalizojnë, po të panë duke hanë, kështu në gjë. I anullojnë takimet i muj. Po me drona i, që do të thot një unë, po me po ushqime kështu ata vetë, kështu. Hullin, mish Po, çuna. ta hullin mish çunat e burr, po, me dron. E di. E di, hullqin dhe ata e kur atje. Hullin e Unë e burr kam mish pas- sa të dushit. Unë e kam pas dhomën 8, o, o, Franco, dhoma 8 ishte në mes të burgut. Se ishte 16 dhoma krau, a kupto, 16 krah tjetër. E unë e kisha në kat parë dhomën 8. Mu në mes, edhe kur gjushin, Vetëm një sekond, se po vjen darka ala. Aty rri, aty rri, mos e lëviz. Ua, se ngjova fare unë. Ose kam ftuar mama, ku e kam? Ashtu pra. Amer lal, se kaloj buka lal. Po, po ke buka, punon ai shqiptar? Po çunat e pra punojnë, ai i Gjilanit edhe i çuni i Laçit, i Mirditës është më duket, i Ah, Mirditës. super. A të japin ai bukë shtesë? Jo, mër vlla, bukën time, racionin tim, marrë vetëm bukën, ja gatuj në një gjë këtu. Po kështu Edhe e po nga që pan shpar live me ty dhe pyetën tani, tha, ha ç'a thoshin, ç'a thoshte Olci, po thoshin. Respekt, e rëj po. Njofin çunat dhe la krejt gjithë tu shohin live natën darkët. Zote, se va e vlla. Ja, mora lali atë qesen e plenave, bukën, edhe që ishe kjo si tip kështu, është kështu kjo, që lyp bukën, e. Ke parasysh në këto si tip. E qa kishte për darkë sot për shembull? Se di e laj si tip gjelle kështu me këto, po si mora la se do gatuj vetë në i gjë këtu, do bëj në i gjë për tankë. Kur s'ka mun, unë mbeturin, thot ky, ç'ke që shanë e darkut, ç'pate ti? Mbeturin, thot. Po, po kur, po a ka, a ka sjellin McDonald's a kështu? Po la, po ka, la, ka, për shembull me ditë është ajo, për shembull të mërkurën është kjo që vin, vin patatet e skuqme, ajo frita, sjellin një kofsh pule, një gjë, kështu me ditë është, ditën e shtunë mas dite sjellin pizza. A e kupton? Po ato McDonald's a ti sjellin ke ju? McDonald's as kanë sjellë njerë këtu e la. A ti ke sjellshin për zot. Mos i do të bëj shaka sot. Po la, po këtu po të them i vjedh Marie Le Peni lekët ajo gruaja e burr. Është gjysë pronare e burgut ajo burr. Ajo Sjellshin atje patatet, sjellshin ajo, e them 2-3 herë në javë sjellshin ushqime që u hashin, u hashin me vërtet shijoshin, nuk valla. Po Nga pra i dhe herë- këtu, nga i gjithi java, një 3-4 vakte janë të mira ala, që të thush janë ke lezet, ke qef t'i hash. Pastaj ditët e Jo, tjera vetëm- s'han këto ata ja guri fut na- zjerë, se ja- që ja janë fut sa. Versiona. Ne makaron. Lali unë. Aktor, po Lali kam këtu te la. Vllai, po veç me ndrysh. Ja, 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 këtu, la grosha, la grosha, fus lali la groshën i me këtu, në sken, edhe shty Si e darkën. po gë, aja derdhat long, aja derdhat longu, aja derdhat longu. I baj qepën, ja derdhat langun unë, la i fus salc, i fus vajullini, i fus to gjonat e Shlaj, mia, e po bëj tamam. shlaj çik, derdhja e longu, shlaj çik, derdhja e longu. Ja heqat e langun, ja Shplaj heq, nuk 2-3 them. herë. Po pra se është për t'ja qie no. Shplaj një 2-3 herë. Edhe Ore. Gjime pastaj. Ne eri shplaj, ne si shplaj e vlla ku dëgjoni, kam bë dhe pa shplaun e dahu, me roshie. Si që? Shplaj më për atë, shplaj. La grosha la i me mos me ja hum vlerat groshës i me. S'qysh. Po kam fillu të haj këto grosht e kuqe, e di si janë e dak janë. Shplaj, po pra se është ai longu e vllai, s'është, do me thonë nuk bëhet shija groshës siç e hajmë ne, a kupton? Ore me vërtet se unë se kam diti me mos bëj dhe unë kot. Me vërtet i hiqet ai langu e daku. Shplaj. Lotë la vdiqa fare. Ore po të flas Po, po, tamam, unë i shlati- sinqert, nuk bëj kot unë skema. Po, pra, Unë di të ato them që janë- s'ja kam ato janë- heq langun e la ndonjëherë. Ato janë ato janë gjys gjys zime o breza, ato janë gjys zime po. Ai Ah, longu, ti qare. ai longu është tjetër muhabet, se ai nuk nuk është shija jonë. I hull vaj ullini, i boj qepën, boj çik salc me qep. A kupton? Edhe e bo groshën groshë shqiptare. La qep zbat fjale pra salci fus zapeti unë, nga ato salcat zapeti. Ja, prit një sekund. Nga këto. Salc zapeti këtu. I kam i kam blet të gjitha llojet unë e la, shife ke grosht kuqe, grosht bardh, thjerza, Po janë, e di më gjë. Thjerza? Vete, e di që edhe mashurka. A, A kupton? a, dhe mat longun. Se nuk ka ndonjë gjë, hajde dhe me atë langu. Unë me atë langun i kam hangër, me rob shtëpie me do ta filloj do ta Po, laj hajde, para se ta hajde, gjuj aty se hajde, fiksove ti. O brother, hajde më nuk ka si gjë, hajde, nuk Po ka langu problem, groshës po, vetë është ajo që ka zi e la. Po po ma, po muhabeti është ja heq atë për fiksim, ja heq atë Po shpla edhe qysh me shpla, me shpla këtë tenxherja para se me se s'kam kështu kulloj se unë me shpla kulloj se makaronër, sa shu e Po doja. vllai, e der langun, e fut atë në ujë, e ma me gishta e shpla, e der një 2-3 herë dhe Po. shpla atë. E pastaj e mush me ujë, e zi ujin e udha. Be, do ta provoj, do ta bëj kështu, do ta provoj, do ta bëj kështu, kam seriozisht. Shqiptar, valla. Sa i longu është ka atë nejtmen, është i nejt, a kupto, është E, po unë kam kujtu se i langu e ka shijen e vlla, se po t'ja heqësh langun, qa shije do ketë ajo, se grosha është zi, ka ik langu, qa ashtu i bi mos ketë shije. Është grosha është ditë 3-5 minuta sa mos prishet, 10 minuta. Po mish ai fut, po po, po i fut, po po pati mish i fut edhe mish o vllai. Po s'pati hajde pa mish, Po. ça. Ka në gjë. Jo, po s'ka mish këtu, la, këtu s'blen dot edhe me lek në kantin, nuk e ble dot mishti me ble mish qysh ashtu, po e bleve maksimumi e ble nga i është mishi i pule thatë, që pjekme. është Ajo pula do vije pjekme E. s'bot, grosha me pulë të pjekme. Po ça e pjekme dhe ajo pula është për të Pra ne fusin Pana, çunat me vajza, dron mishin, vajza. vlla, ka ardh puna, fusin çunat, mishin e fusin me dron, 400 gram bërxoll, pa ba. Po e di er brother se ka shtuar për sa herë shia motrën kjo. Me qep, po me qep, por e mam, po s'bahet fjale, burr, aty po. Them që maksimumi s'ke me çfarë do ta bash atë groshën. Do t'i fus hudhra unë, vaj ullini, qepën, salcën, do i fus atë të vetën, do i fus dy supa magi. Edhe Shi si me ignoron ore Qa dhe do bëj bësh, qa o? ke, ore ti boti, o ti azeja, se ke jo që komenton, po qa ke o Alicante? Ja dhe Alicante, ne kemi në burg, është i çuna Durrësi, është edhe i për tentativë është ke burgu Korbasit e Olës. Është çun i mirë, do e fusim live në i natë të kënaqemi, bëjmë abet se është çun, është burrë, la, është çun i madh mosha jote. Qa veni është? Në Korbas, Nga është në origjina ai? nga Durrësi e la. Po e fusim. Çun nish për kokë time. Po të them thuja Olcit se do qeshi. Po qa ti them ër burr se se ke shkruajt atë që do ti them, është njani thot tu, pare lexoj mesazhin pse thuja Olcit, thuja se do qeshi. Po s'ka shkruajt atë që do të them ër vlla. Ku e ke re lali mesazhin? Qa ti them? Ka unë? shkruajt më shpejt. Se s'ma ke shkruajt. Se mire se tamam po të shkruaj thot, ore mostër më ka shkruajt si. S'po ti injoroj mër vlla, po thuj mesazhin e daku se më lodhe burr. Ku e ke mesazhin? Qa ti them? Ku është ajo? Autorësia fjalës. Pikante, dhe pse këta desh. Se më lodhe. Bani Bani çik like Citroen o gjithë. Franco, e di si është i 63. Citroen? A është o Franco? Kam i Citroen, po është i 63. Tani Qa jam me Citroen je? Qa ceje? Qa ceje? O Glen, o të keqen. Të pesa. E di si Se është, pesa, janë të mira, ato janë familjare. Ka mos na mbyllet live, tani jam me 210. Fluturo o shok. Me 210 je tani? Tani jam me 210. Mu dhe fluturo o shok. Si ja rap. Jeqim çik to. Bani vetëm i çik like ju që keni ngel mos të ngordhi live se na ngordhi live po na vin. Thuje pra qeshi thot, po qa ti theme se më fiksut ju mu të gjithë e, na bat Po me gjindje merda. Shkruaj edhe një herë vlla. Ore, po fillojnë gjithë të tjerë tani, fillun këto tjerë të më shkruajt, are thuja, are thuja, po tallin lesh me mua, Po ore, do atë ronë po se ishte për poshtë, o vllai. O Francin, po moderat, nëse s'me Mori ka... super xhiro. A, jo mër Citroeni është francez, ç'ne në Spanjë policia me Citroener, burr. Spanja me Saat. Me Seat i ke në Spanjë. Apo s'të del mesazhi, thot. Po s'dele pra mesazhi. Shife. Thuja pra thuja, thënë këto, thuja, thuja, po Qa, pse e hoqe edhe mesazhin? O, Kush e hoqe edhe mesazhin? E paske kokën si alien. Po qa thuti unë jam alien, do të vi do të rëmbej natën, o user. Do të thith me atë makinerinë e la. Do të çoj me i lloj bote që t'hajnë gogolat natën. Po na rrafi Francin e o shok. Bani çik like la. Na rrafi Franci, hermano. E ke kokën si alien, tha. Ju po them jam UFO, ju s'më besoni atë. UFO la. Jo. Po psa kështë shkrujt ai më pinjollë që e bën me mute? O, zot, Po s'ka shkrujt gjo asnjëri, ata. Mund të tretet mishi, e kisha shkrujt Allah. Aha. Në atë Garda civili. të tretet mishi, ku ti është të ka shkrujt? Guarda Shqiponja, Shqipëri, Guarda la. civili, Guarda o, di vetë. Shqiponja. Barkderra, tap raki. S'pun kena me guarda civili. Ne jena Guarda di Shqipëria. Edhe dhe, s'kena të me guarda civili. Qen ke Jena spat, thot ky. Po ku guarda të lejni ju ta civila, nxirrni o, pijen nga ha, veshët e bu. Ja, qa thot kemi apo që? Ale dhe apo që? Është është A zon apo thjesht kam përdore. Nuk po u shaj pasuroj pak fjalorin. Tarragona, Barcelona. A t'ja marrim të loj Nga Olsi cili tjerë. tani nga Tarragona, Barcelona. Ty hymi seriozisht e kësaj Tjera, loje. nga një lojë, o, dhe. Po e njoni i goditje Ai mori lojën edhe. I goditje kështu. Klot. Bravo Klodi, bravo. Edhe i tjetër, edhe i tjetër duhet për mbyllje. Klodi na respektoi të dyve, më duket. Bravo Averi, bravo. Respekt Aver atje gjithë që jeni këtu, respekt herë me qa, nga cili qytet na shkruani një herë, të gjithë ju që jeni këtu ke live im paktën, po dhe ju që jeni nga Olsi, shkruani E, Olsi nga cili qytet e shihni vlla. Na thoni janë qa, qa veni jeni Avera ja. Ku e vlla, ta di mirë lokacionin, pikën e nga e kemi, nga i kemi çunat njerëzit, Lion thot Klodi, Sicilia, Sicilia re Ols, Brukseli, Greqi, Kosovë. E ju rujt Zoti familjen. Birmingham, Almeria, Tirana, Londra, Milan, Fieri, Shkupi, Düsseldorf. O Klod, do të rujt Zoti. E Duisburg, o vllai, qa emri që ka ky me zorja thash o shok. Me zorja thash këtë emri. Machu Picchu thot njani. Machu Picchu s'ka internet e mret, ka vetëm në ato boostet, Zvicra, Ceriku, Gjilani. Ceriku, Stockholm. Ceriku. A ka në një nga Norvegjia këtu edhe, Düsseldorf. A kam në një nga Italia, Norvegjia mas. këtu vallai. A kam në një norvegjez këtu. Mallakasa, Po, vlla. su lodh molla, s'tu pjek mish, o klej, o të baft mirë mish, e të keqen. Na. Na ruj ne cop, se ngordhëm. Ure në një norvegjez, a ka këtu e shoh? Oslo, po pra më shkujti njani këne Oslo, Norvegjin, thot. Australia. Sa di. Na, më të nxitur shumë. Vlora, rujt sodi. O, Alex. Bangladeshi, më shumë. Edhe nga Bangladeshi, po nga Pakistani, a kemi në njërin. Nga Pakistani. E, rrife një qik, o shok, se rrafët do të. 2-0 aty. Po, që, Bravo. po, Bali. Majtë ritmin. 54.000 like. Shumë pak jemi me like edhe la. Keq fare. I 54, O, unë kam 7300, o vllai. S'keni bo like asnjëri ju, valla. Ah, se tani u kujtova. Kemi net bashkë me Mentin urimin, po pse se bë follow-ti? Se këtë s'po të kuptojnë, ty, se të pash një 2-3 herë s'ma ke follow, frata. Kemi net bashkë, thot më fal edhe lek, follow s'ma ban. Baja për lalit follow ta kthej, unë me Mentin. Pa i Mentin nga bëhet ai. Kena net bashkë me Mentin me urimin që iku në Irlandë. Më kujtohet Menti, la. Ja. Po, deri nga Somalia, vlla. Sa të shumë kam njohë dhe unë e Olës. Boni çik like. Gjithë jetën në Europë, në Europë, shtëpi pa u fut në TikTok, sa kam njoft. Jetë reale. Në lloj lloj Po, tipi e kam pjek veten. Selenica, keqen. Me njohë të vlla njerëz, pse jo? Më bani vetëm i çik like atë keqen, like e la. Po fort fare like. O, vlla. Sa bukur kjo foto. Ja sa rrita të kam rrugë. Po prap foto do me thënë se i kam qef to gjanat shumë, në kuptim. Bletët ruajnë mjaltin, zemra ruan plagët. Zzz. Zio. Po turit zotit. A kena në i të fort tu e shok, a s'kena? Pa një çik like. la. I ganë. O shok, Norvegjia, s'kena në njoni Norvegji këtu edhe. E të shumë që është. Kishe pra njanin këtu ke unë në Oslo. O Norvegjia, kaloni nga Olsi e, se si dihet. Një norvegjez, serioz, jo kështu. Liu Çengeli. Kush mund të jesh ti Liu Çengeli? Pse si futi foto asaj fotos profilit, po e le me foto Whatsappi? L. Të ka ngel L-ja ke Liu Po, atje ke, ke kontaktet, atë foto ke gjetë la. Të rrit zoti. Pra, L e madhe e shtypit. Liu. A e do Frank, o Frank. Jam në një vend bukur, po s'po ta tregoj se do më zgjidhesh. Jam në një vend O Sivi. Londra. Të rrit zoti Sif. O Klod. Jeni shumë të mirë e la. Lirim të shpejt, faleminderit e Klod, të rrit zoti dhe ty vlla. Respekte për Respektet që na respektoni në i herë, që është tha Ujku Shijakut. Respekte që na respektoni, respekte paçi gjithmonë.